Përshëndetje të nderuar teleshikues të Channel One, unë jam Xhesi dhe që nga dita sotme së bashku do të startojmë një emision të ri ku do të jemi 2 herë në javë, i cili titullohet Making of. Making of vjen për ju me të rejat më të fundit nga kinemaja botërore dhe jo vetëm, me filmat gjatë dhe pas realizimit të tyre deri në finishin e suksesit, me emrat më të mëdhenj të kinemas botërore dhe jo vetëm, regjizor, skenarist të apasionuar mbas kinemas si dhe autor të njohur. Por, mbi gjitha do të kemi edhe një tjetër rubrike e cila titullohet Kinemaja e autorit. Kemi përzgjedhur të hapim këtë making of me filmin e parë i cili titullohet Fast and Furious 5. Për herë të parë, Fast and Furious nisi në vitin 2001. Për herë të dytë, Fast and Furious 2 u publikua në vitin 2003, filmi i tretë, Fast and Furious Tokyo Drift në vitin 2006, filmi i katërt, Fast and Furious në vitin 2009, si dhe filmi i 5 në 2011, ndërsa së shpejti për gati një muaj në kinemat tona do të shfaqet dhe filmi Fast and Furious 6, ku traileri i këtij filmit është hedhur në YouTube. Por një material interesant është do të marri pjesë dhe këngëtarja e mirënjohur Rita Ora. Do të jetë shumë interesante të shohim se si do të shfaqet Rita Ora tashmë jo si një këngëtare, por një si një aktore. Ndërsa tani ka ardhur momenti të flasim për puntatën e parë ku do të bëjmë fjalë për Fast and Furious 5, një film i cili zgjat për gati 130 minuta, i prodhuar në USA në vitin 2011. Për realizimin e këtij filmi janë harxuar më shumë se 125 milion dollar. Për më tepër, për të njohur me të film, ndjekim trailerin që është shumë interesant dhe rikthehemi në studio. So I see you've all met. What's this all about, Dom? Yeah, man, why'd you drag us halfway around the world? Because we got a job. It's a stealth mission. We'll be in and out before they even know we were there. We're talking about breaking into a police station. This is crazy. This is $100 million. You say what? I'm down. Is all of this really necessary to apprehend two men? One's a former federal officer, spent 5 years in deep cover. The other one's a professional criminal, escaped prison twice. We find him, we take him as a team, and we bring him back. And above all else, we don't ever let them get into cars. We just went from the middle of the most wanted list to the very top. You gotta keep running now. Running ain't freedom. You're going down, Toretto. Big mistake. This just went from Mission Impossible to Mission in freaking Sanity. Doesn't change a thing. Chances are, sooner or later, we're gonna end up behind bars or buried in a ditch somewhere. But not today. Me një cast të njohur aktorësh si Vin Diesel, Danny Johnson, Paul Walker, Chris Bridges, Tyrese Gibson, Jordana Brewster, si dhe këngëtari Don Omar. Në drejtimin e Justin Lin, skenarist Chris Morgan, Gary Scott Thompson. Nëse jeni kurioz të dini se çfarë ka thënë Vin Diesel në këtë puntat të këtij filmi, pjesët që atij kanë pëlqyer dhe pjesët më kryesore të këtij filmi, ndjekim intervistën e tij dhe rikthehemi për të tjera informacione. It was an attempt for us to one up the classic stagecoach train robbery sequences that we're all too familiar with. We wanted to do our Fast and Furious version of that without horses, but a whole lot of horsepower. Not only were Dwayne and I talking about doing something together for years, not only is it obvious that there's a fantastical element to taking whatever action heroes you got on the table in your era, and potentially the two biggest ones, and the two guys that represent formidability, and put them together.
that's fun for any audience member. Yeah. That's fun for cinema. That's a big. The fact that there's that fight scene between Dom and Hobbs is an event in cinema, let alone just the Fast and Furious. That's just too juicy, too much fun. I think Tyrese and Ludacris both brought a fresh comedic timing to this film. Again, we were dealing with very heavy issues in the last movie. We wanted to embrace a more lighthearted banter throughout this film. And both Roman and Tej bring that. They bring some lightheartedness, and they allow the audience to have fun in a way that not only Roman and Tej, I think all of them. I think some of the funniest guys in the movie are Tego and Don Omar. It's always fun to see Dom and Brian working together. It just is. It's fun to see them get into their Butch Cassidy and the Sundance Kid zone. Because it's the only thing in modern film that feels anything like that. Where you feel like this is a complex situation, but they're brothers, but they have issues. But they're brothers. The thing that I liked, I guess, was that this is the first Fast and Furious that both Paul and I are driving the same car, the Dodge Charger. And more importantly, the first car that I've ever driven in Fast and Furious that's available to the public. No other car I've ever driven has been available to the public except this one. So it'd be interesting to see what happens. Por në këtë film janë shprehur dhe aktorë të tjerë. Unë jam kurioze të ndjek se çfarë kanë thënë. Ndiqeni edhe ju. Brian and Dom, it's not much unlike, Vin and I, where, we get along, and I think there's like a mutual kind of respect and kind of fascination with one another, just as there is with Brian and Dom. Everyone has played a major part, and everyone has contributed a whole hell of a lot to this franchise that's been involved in it. And I just think it's a disservice to those people to not ask them to come back, because, I didn't get here on my own. Vin didn't get here on his own. It was a collaborative effort. It was a group effort, and I think everyone should be able to, reap the spoils, if you will. Come back and go have a good time, and we're having more fun now than we ever have. This time around, in the fifth one, I think Brian's finally where he should have always been. He's the best criminals, or the best cops make phenomenal criminals, and vice versa. So here he is. I think living right, It still is a flavor of what they've always specialized in. It's just a different version. I mean, when it comes to boosting cars and getting things off a moving platform, whether it's a tractor trailer, or whether it's a train, it doesn't matter. These guys are going to figure it out. For some reason, they love that target. That's the mode of operation. That's what they go after. That's just their bread and butter. They're going to figure out a way to do that. Brian can understand where Hobbs is coming from, because Brian was, he was an idealist, and I think really wanted to believe that things could be as simple as black and white, and want to see justice served. But Hobbs is a different character altogether, because even when his mind begins to wonder and question, he shuts it off. So there were a couple of things that attracted me to the project. Number one was Justin Lin's vision for the movie, and spending a lot of time with him, seeing how he was going to elevate the story, and the great challenge of elevating the story, and the great challenge of infusing a new character, which was, again, part of the appeal for me, to not only infuse a new character into this franchise, into this already successful franchise, but to create a character that was appealing and interesting, and that could be a very formidable presence opposite your two main heroes of the movie, in Vin's character and Paul Walker's character. I also thought that it was really fun to play and create a character that could be taken either way. It could be taken and looked at as a protagonist or an antagonist. He's a unique guy just in terms of the job that he has, and the job that he embraces, the job that he loves, and that is, I find men and I hunt them down and I bring them in. Dead or alive, that's going to be up to them. And there's a code that he lives by, which is, it doesn't matter what you did. I don't care who you are, what gender you are, what your excuse is. At the end of the day, I have a list,
and your name came up on that list, and it came across my desk, and I'm going to find you, I'm going to bring you in. And again, if you want to go in dead, well, that's up to you. If you want to go in alive, that's up to you too. And shoot there in the favelas, and we had this really very intense foot chase sequence. And for Hobbs, my character, this is the very first time that we see his lethality in terms of the damage that he could do to 2 or 3 men at one time. When I play Mia, that's what I love. That's what I love the most about her. Is her sense of loyalty to her brother, despite what he does or despite his circumstances. And I love watching Brian and Mia's relationship grow. I think getting to watch characters grow and expand is something audiences usually don't see. Usually you see characters for like 2 hours and then you're out of their lives. And with us, you know, you get to see them expand for 10 years, and that's rare. I don't think she's skeptical. I think she's going to go for it with everyone. And I think what's great about Mia is that she's also orchestrating part of it with the computers, and she's surveilling everything, and she's the one that can understand Portuguese and speak Portuguese, so she can understand what the cops are doing, and so I think part of her motherly instincts are kicking in, and she's sort of watching out for the team, so I think that's helping her cope as well. So she's up for it. Well, you know what? There's an international love for cars. There's an international love for sex appeal. There's an international love for beautiful women, multicultural, multi-ethnic, you name it. You know, there's a formula that this movie has that can't get old. You know, you're able to say you're going to laugh, you're going to have a good time, you're going to be on the edge of your seat, there's going to be big action, there's going to be something visually that's appealing, and it's a ride. And, you know, shout out to all the adrenaline junkies out there. They keep us going. We're all here, and they've came up with a very creative storyline that makes it all make sense that we're all together. You know, because my question was, wait, we're all coming back. How's that going to make sense? How are you going to make this all make sense? And it was very clever. I think the writer Chris did a great job in conjunction with Van and the producers, and came up with a great storyline to make it all make sense. No one forgets these movies because there's a whole culture to this. It's a car culture, and people love to see the new models of the cars coming out, how we've tricked certain cars out, whether it's the rims or the paint jobs and all these different things. They love to go fast. They love the furiousness of it all. So trust me when I tell you, we may have more sequels than Jason when it comes to Fast and Furious, because it's just non-stop action, and there's so many stories to tell, so many cars to show, and so much action to see. I have Dom and Brian's back. You know, Roman and I, we make sure that we are on the sidelines, making sure that when things hit the fan, and if they get into a situation that could lead to them getting hurt or this heist not going down, we come in and we use our, expertise, driving skills, and come in and, we help them out. He's very impressed by Giselle. I think, Han has seen, many, many pretty girls, but I think with Beauty, what Han is taken by or impressed by is that this woman also has character. She has integrity. She can stand up for herself, and she doesn't sit back and just take it like some pretty girl. So I think Han is smitten by her. I think the whole package is something that Han has been looking for, and yeah. It's a fun chemistry to be able to play with that. I really like Giselle. I really like she's very strong. She's very tough. She has no fear. She will always help a friend in need. And she enjoys the action. She enjoys she enjoys playing with guns. She's like a bad boy, but in a feminine kind of way. That's the way it should be. Women in life, women are strong, and it should be the same on film. You know what I mean? And I think that because the men we have in this movie are so strong, tough, clever, intelligent, big, physically really big, I think that it's a good balance to have to have us girls in this movie to
you know, girls has a different flavor. They had a new flavor than guys does. You know what I mean? I mean, it's a good balance, yeah. What we do on the movie is basically what we do in real life. We argue a lot, but we still like each other, so it's really nice. We feel comfortable doing it, and knowing each other for so long, it makes it easier for us to do a good performance. The thing they're gonna love the most, I think, is gonna be, you know, seeing everybody together from the whole franchise. I think they're gonna love that, and that's what I get from the people on the street and on the blogs. They're really excited they're looking forward to this movie to come out, to go see it. That's what I get. They reinvent themselves. They reinvent everything. It is not the same movie. You watch it. I was watching the movie, the first edition of the movie, like 3 months ago. I was watching TV and they was passing the movie, and you still having fun watching the movie because they got their own drama in the first movie. They got another whole world. The second movie, the third edition, nobody was expecting. The event is coming. We're gonna come out again. He comes out. The fourth edition was big. This fifth edition is great. Fast and Furious franchise just give to young people and people who love cars. This is a society. This is a community. A person who love cars, who love the speed, who love have fun. And they got everything. They got all that in here. Everybody enjoy it when we were around. We were always joking. We are just enjoying this opportunity, and we want everybody who got contact with us or have contact with us. We just want to let them know that we are more than grateful for being here, and we are the comedians you're gonna laugh for sure. The role of Elena was really interesting because it's a woman, like really strong woman with a lot of character, which I think is great in this franchise. They really respect the characters of the women, like they make them part of that men world, because it's a men world for sure. And but the woman has to be at same level with them, not being as strong as a man, and but having this sensitivity also. It's like seeing family. I mean, usually when you do a film, you don't create that much camaraderie with others. You work and you're done, you know. But for that first one, when we did it, we spent like 6 or 7 months together. And so we had built a different kind of relationship than most people build on a movie. I really thought after the fourth one that might have been it. But it really was, for me, we went and traveled around the world to all the premieres and stuff, and I got to know the fans for the first time. You know, I mean, I actually got to interact with them, and it kind of solidified my decision. You know, and I felt like there were still a lot of areas that I feel like this franchise can go to. And the thing that I appreciate about this franchise and the studio is that they've never asked for just recycling the same thing over and over again. And by the virtue of that, like, I feel like this franchise has been able to grow and evolve and mature. I realize that a lot of the people that enter the franchise on the first Fast and Furious, they're 10 years older, 11 years older, you know. And then there's another group that enter the franchise and seeing, you know, the third one for the first time. And it felt like those two generations of Fast and Furious fans. And I was really able to kind of tap into that, and I felt like, well, if you're talking about family, wouldn't it be great to bring everybody from every Fast and Furious back and have a reason for them to reunite? The challenge is how did we make the next one not only a Fast and Furious movie, but make it something bigger? And I think when we finally came up with the concept of our guys being on the run, coming together
and then ultimately going up against a challenge, a villain that they needed help with, and now being able to bring back characters that they trusted from all the other movies together, really even took the concept that we started in the fourth movie of this reunion of our two characters, and now was reunion of all the movies. Sapo jemi rikthyer në studio pasi ndoqëm intervistat e aktorëve të njohur të Fast and Furious 5, ndërsa tani kemi ardhur në rubrikën e të ftuarit të mbrëmjes. Si ftuari i mbrëmjes së sotme është një person i cili ka mbaruar shkencat politike dhe më pas vazhdoi studimet e tij në Akademinë Marubi, e vetmja shkollë në Shqipëri për sa i përket filmit. Ndërsa tani aktualisht ai punon në radio televizionin Ora News, është regjisor i emisionit Jamais Vu si dhe Natën Vonë. I ftuari i mbrëmjes së sotme Emilio Leka, më mbrëmje me se keni ardhur. Përshëndetje Xhesis. Urime një për emisionin, sepse është diçka e re dhe them drejtën shumë inovative në sensin e të ftuarve, sepse mi që jam një njeri i cili sapo kam mbaruar dhe jam i ri në këtë fushë, nuk është se do them gjëra shumë thella për film që ose për insertet që sapo ndoqen, po ama do them ai sa di dhe ai sa ka mundësi me njohjen që kam. Falenderoj. Ne sot kemi nisur puntatën e parë me filmin aksion Fast and Furious 5. Mendim i yti për këto filmat hollywoodian, pse pëlqejnë kaq shumë nga shqiptarët, filmat aksion? Them drejtën, nuk është se pëlqejnë vetëm nga shqiptarët, po pëlqejnë gati nga e gjithë shoqëritë evropiane dhe ato amerikane. Sepse një film si Fast and Furious, cili ka një buxhet marramendës, dhe po janë shpenzuar gati $125 milion për realizimin e këtij filmi. Po, futet në një film aksion, po aksion komercial. Çfarë sensi? Në sensin që Hollywoodi prodhon 5 deri në 6 filma të këtij lloji, nga 500 që prodhon në vit, cilët vjel buxhete mbar botën. Po të themi drejtën, filmi aksion përgjithsisht nuk është një film me mendim. Çfarë do të thotë që nuk është se futesh në reflektim me këto filma. Thjesht ti mund ta ndezësh televizorin darkë, të vësh një DVD të Fast and Furious dhe mund të zëri gjumi rehat, që nesër pas nesër nuk mban mend asnjë skenë aty, sepse janë skena shumë tërheqëse, po asgjë, po themi që të ketë një shok të mendimit. Përgjithsisht Fast and Furious i pari mbahet mend. Sepse tani kemi arritur me sa mbaj mend unë te i 6. Gati një muaj shumë të gjashtë. Te i 6 dhe i gjithë ky 5 seri të tjera, nëse mund t'i quajmë kështu, janë prodhuar vetëm për të vjedhur të ardhura, sepse Hollywoodi në fundit mos ta harrojmë është një industri e cila pa fituar nuk ka se çfarë prodhon. Si kanë nevojë shqiptarët për filmat pa mendim? Shumë pyetje interesante të them drejtën, se ka nevojë shqiptarët për filma pa mendim. Një gjë është e sigurt. Shqiptari përgjithsisht, që mos kalojmë politik, po nuk ka nevojë të mendojë shumë, sepse do ta marrë jetën shumë thjesht dhe me shumë përtasi. Dhe pse ka nevojë shqiptari për filma pa mendim, kam përshtypjen që jo vetëm shqiptari, po gati e gjithë Evropa po kthehet në një shoqëri e cila ka nevojë vetëm të shohë sa gjëra sa për të mbyllur natën ose sa për të mbyllur një orë ose 2 orë, sepse duke qenë se jemi në një shoqëri, po themi, e cila ka kaluar në një standard tjetër, çfarë do të thotë, kemi vënë rëndësi të fitojmë lek dhe të sigurojmë jetesën, sesa të jetojmë mirë. Kur them të jetojmë mirë, them të jetojmë mirë edhe në mendim, dhe në shëndetin mendor, jo vetëm në shëndetin, po themi, fizik. Dhe filmat këtij lloji, jo vetëm shqiptari, siç e thash, po edhe shoqëritë e tjera e kanë shumë dëshirë ta ndjekin. Sepse janë vetëm filma të cilat sprodhojnë asnjë lloj situate në të cilën ti mund të reflektosh, ëh. Siç thash dhe pak më parë, Fast and Furious 5 ka shkuar me një buxhet për $125 milion. Çfarë mund të bëhen në Shqipëri me një buxhet të tillë për filmat shqiptare? Them drejtën, është një buxhet i cili është marramendës, të mendosh që vetëm qendra e kinematografisë tonë kombëtare ka një buxhet vjetor për $600.000, e cila prodhon, nuk e di, një film, 2 filma me metrazh gjatë, 4 filma me metrazh shkurtër dhe 2-3 dokumentar. Që është shumë pak për një shtet të prodhoj kaq pak vepra kinematografike. Për shembull, nëse do të marrë një shembull, $125 milion për një film, është marramend, po përgjithsisht Evropa
ose më saktë Evropa lindore, po kapim Maqedoninë, Bullgarinë, Malinezi, ka një buxhet prej 1,5 milion deri në 3 milionë euro varion. Kështu që për momentin jemi shteti me më pak buxhet për vepra kinematografike në Ballkan. Çfarë mund të prodhojmë me 125 milionë euro? Them drejtën, është një shifër shumë e madhe, Dhe po të mendosh nga i sertet që pam pak më parë, kemi të bëjmë me një staf marramëndës gati prej 150 deri në 200 vetash. Kemi të bëjmë me makina që prishen, kemi të bëjmë me 3D që realizohen mbas post-produksionit. Pra, 125 milionë euro është një shifër që në Shqipëri mund të bësh për 10 vjet ose për 15 vjet filma, kemi të qartë. Sepse i bie një shumë gati te 160 miliard lekësh, gjë që është e pa menduar për një regjisor, po themi shqiptar, të ketë një shifër kaq të madh. Vetmi film që është realizuar këtu me një buxhet prej 3 milionë eurosh është Koha e kometës. E regjisorit Fatmir Koçi, gjë që them drejtën nuk është se arriti një buxhet dhe shikueshmëri të lartë. Bo se di, kam përshtypjen që kinemaja shqiptare dhe po themi njerëz si puna ime që kanë mbaruar shkollën dhe janë regjisor të rinj të fush, kam përshtypjen që kanë nevojë të merren me produksione të vogla, në të cilat shohin dhe se si rritet ai vetë. Sepse në një vepër kinematografike, në fundit sa më shumë vepra të bësh, ti aq më shumë rritesh nga vepra në vepër. Dhe për të arritur në një buxhet të madh, po themi 1 milion euro, se s'po llogarit 125 milionë, se është diçka shumë e madhe. Marramëndse, ti duhet të sigurosh ato njerëz që do t'japin këto lekë, që di të bësh gjëra. Kështu që nga 125 milionë euro në $600,000 që kemi në buxhetin, them drejtën jemi shumë të varfër për të krijuar qoftë dhe vepra të mira, s'po flas kur e vepra kinematografike. Po në radh parë, ne duhet njohim veten. Dhe duke njohur veten, kam përshtypjen që do njohim të bëjmë më mirë veprat tona. Në sa kam kërkuar, ju jeni regjisor i 2 filmave me metrazh të shkurtër fiksion, si dhe 2 dokumentarëve. Çfarë mund na thuash për eksperiencën që ke kaluar, problemet që ke hasur? Them drejtën, programi i shkollës tonë është që në fund të vitit, nga viti i parë deri në vit të tretë, duhet të prezantosh vetëm me një film. Po. Duhet të prezantosh vetëm me një film që ti të kalosh, po themi klasën, sepse po flasim për një akademi. Dhe filmi i vitit të parë ka qenë një skenar, të them drejtën, me ide timen personale, që bëj fjalë për një personazh i cili kishte një dyqan floriri dhe donte të shifte një film në laptop. Por gjithmonë nuk e shef asnjëherë filmin, sepse vijnë personazhe të cilët nuk kanë lidhje me dyqanin e floririt. Njëri vjen a rregulloni ora, tjetri thot sa e ke kilen e floririt, tjetri e pyet për diçka tjetër, një fallxhori vjen a do fall. Ky do të shohë filmin dhe gjithmonë pengohet për ta parë filmin. Dhe pak a shumë paraqitet një lloj portreti, po themi, i shoqërisë shqiptare. Me syt e një djali, po themi, që dashuron filmin, po që është i burgosur në dyqanin e floririt. Një film që si për herë të parë që ishte, them drejtën, kisha vështirësi në momentet e xhirimit, sepse ishte një vend shumë i ngushtë dhe ishim shumë veta brenda, krijohej një vape të mërshme që ndikonte në aktrimin e personazhit, edhe në rehatin e stafit. Në fundit ti kur xhiron një film, e para gjë që duhet kesh një lloj rehatie në staf. Pavarësisht se po xhiron në borë jashtë apo në një shtëpi shumë të vaposur, pa ama duhet kesh ambient, duhet kesh hapësirë. Pastaj filmi i vitit dytë e kam xhiruar në një vil në Durrës, ku qëndrova gati prej 8 ditësh me gjithë stafin tim. Një eksperiencë shumë e bukur. Them drejtën, është diçka shumë e pazakontë që ti të flesh, të hash dhe të qëndrosh prej 8 ditësh pa pushim 24 orë. Vetëm duke xhiruar?
duke xhiruar, po edhe duke kaluar momentet e pushimit me stafin tënd, duke diskutuar me aktorin ose aktorin skenat, duke thënë a mund ta bëjmë më mirë, a mund ta bëjmë më keq, duke dëgjuar opinionet të ndryshme, gjë që kështu duhet funksionojë them unë. Ndryshe nga eksperienca që kisha në Tiranë, me filmin e vitit të parë që ishim detyruar të shkonim gjithë në shtëpitë tona kur mbaronte dita e xhirimit, eksperienca vërtet në Durrës te kjo vilë që ishte vërtet një vilë shumë e bukur. Ka qenë një gjë e jashtëzakonshme. Pastaj, për dokumentarët, kam bërë një dokumentar në Gjermani, e cila ishte një fruti një binjakëzimi midis shkollës filmit të Kölnit dhe Akademisë Marubi, ku disa Gjerman studentë erdhën këtu dhe ne shkëmbyen po themi raportin dhe shkuam atje, që bëm fjalë për një shkollë e cila s'mund ta quajmë shkollë nate, siç e kemi ne, po ama ishte një karakteristike e kësaj shkolle ishte që ti mund të vje kur doje, kishte 3 orare për të ndjekur leksione mësimit gjermanishtes, leksione të artizanateve të ndryshme, siç është rrobaqepsia, siç është puna me dorë, siç është skulptura. Por përgjithsisht këtu vinin student ose nxënës mund të them, sepse kishte nga mosha 15 vjeç deri në moshën 40 vjeç, që nuk kishin gjerman. Dhe vinin mosha të ndryshme nga 15 deri në 40 vjeç, ku praktikisht ishin emigrant. Pra njerëz nga gjithë bota vinë në këtë shkollë që ishte unike në Gjermani dhe ishte vetëm në Köln për të mësuar gjermanisht si të shkruajnë dhe si të kuptojnë gjermanisht. E më pas, me marrjen e një diplome, kishin të drejtë që të vazhdoni një profesion tjetër. Kur themi profesion, një shkollë tjetër profesionale. Në këtë ambient gjeta një profesor arti që jepte muzikë, filozofi dhe skulpturë, cili është personazhi i këtij dokumentari faktikisht. Dhe sqaron pak a shumë gjithë marrëdhënien e tij me nxënësit dhe mendimet që ka ai si për veten, raport me nxënësit, ashtu dhe për nxënësit raport me atë. Një eksperiencë shumë e bukur, të drejtën është një film që e kam xhiruar vetë, e kam montuar vetë dhe e kam drejtuar vetë kur i them. Kështu. Kaq, domethënë kam 4 vepra, po themi kinematografike, nëse mund të quaj kështu, ose një Po përsa i përket buxhetit të dokumentarit, afërsisht sa mund të shkojnë në Shqipëri? Po në Shqipëri të drejtën varet çfarë dokumentari do bësh. Nëse është një dokumentar historik, normalisht kërkon më shumë kërkime, do thotë më shumë buxhete. Nëse do bësh një dokumentar social, gjithmonë varet nga tema dhe nga forma se si ti do e bësh këtë dokumentar, varet dhe buxheti. Por përgjithsisht, unë kam përshtypjen që ne kemi nevojë për një kinema urgjente. Do thotë një kinema urgjente e cila nxjerr në pa problematikën akute të shoqërisë shqiptare. Sepse si duket, nga që s'po prodhojmë vepra kinematografike ose vepra audiovizuale, nuk po e shohim më veten pasqyrë. Dhe kur them kinema urgjente, mund të them edhe një kinema e cila është thjesht një pasqyrim, po ama i mirë i realitetit. Dhe të ketë pak, po themi, këndvështrim artistik në këtë realitet. Jo vetëm të ketë një pasqyrim, po ama të ketë edhe një qëndrim nga autori që do e bëjë këtë. Dhe po u bë kjo gjë që është shumë e vështirë, sepse gjithsesi kërkon buxhete, kërkon që të fusi njerëz në punë, kërkon që të fusi 10-15 regjizor të futen në punë. Pra, minimalisht një regjizor në Shqipëri, nëse ka mbaruar për një linjë të ndryshme të kinemas, për shembull skenarist, regjizor, montazhier, duhet të prodhojë një vepër filmike. Duhet të prodhojë një vepër filmike dhe kështu ne bëjmë shumë. E duke u bërë shumë, ne ushtrojmë presion. Qoftë në media, qoftë në kinema dhe qoftë në ndryshimin që mund të ketë shoqëria jonë. Në gjithë këtë bisedë, me sa kuptuam, në filmin Fast and Furious 5, një buxhet për $125 milion është për Shqipëri për gati 15 vjet. Do ishim shumë mirë për 15 vjet. Do ishim shumë mirë. Po të kishim një shifër $125 milion, vërtet Shqipëria do ishte shumë e lumtur që për 15 vjet, ama të realizonte diçka shumë të mirë, po do jepte shpresë
dhe shumë të rinjve që janë kinefil dhe që e dashurojnë filmin dhe bërin e kinemas, njohin veten. Se mbase është edhe një gjë. Shumë njerëz mendojnë se kanë mbaruar regjizorun dhe janë regjizor. Dhe duke mos e provuar asnjëherë veten për të qenë regjizor, pra për të prodhuar veprat filmike që folëm më parë, ai gënjen veten gjithë jetën që është regjizor. Dhe kjo është shumë e dëmshme për individin, sidomos për një shpirt që është paktën i ndjeshëm. Dhe do ta marrë veshin, qofse bën një vepër filmike, dy vepra filmike që nuk pëlqejnë, nuk ecin, atëherë e heq dorë nga kjo punë. Po jo se mund dalin nga filmi, mund bëj diçka tjetër brenda filmit. Pa ma heq dorë nga regjizura, ose ama heq dorë nga montazhi që ka mbaruar punën, ose ai tjetri heq dorë nga kamera. Po duhet provohen. Nuk duhet provohen në bërjen e reklamave, nuk duhet provohen në futjen e televizioneve. Se vërtet, një regjizor, pa diskutim, ajo është një provë shumë e madhe, se në fundit ti post-prodhove një program ose një emision i cili normalisht është i realizuar, po themi, me ca plane standarde, klasike dhe të shifet, nuk të jep njëri rrogën, kjo është mos e sigurt. Po ama është komplet, është trampolin tjetër realizimi një vepre kinematografike, siç është dokumentari dhe filmi. Aty vërtet ti e shef veten që je lakuriq. Them lakuriq ti edhe gjithë aftësitë tua për të parë një realitet, për të krijuar një realitet ashtu siç e mendon. Emilio, unë të uroj suksese dhe të falenderoj që ke qenë i pranishëm sot në Making of, në emisionin tim të parë. Faleminderit edhe ti për ftesën. Nderuar televizionistë, do të shkëputem për pak çaste ku do të shkojmë në publicitet dhe do të rikthehemi sërish në një rubrikë të re që starton sot. Dhe nga sigla jemi pranë në rubrikën tonë të re, kinemaja e autorit, por çfarë kuptojmë ne me kinemanë e autorit? Që nga gjysma e viteve 40, skenarist dhe regjisor francez kishin diskutuar mbi faktin se kush mund të konsiderohej l'auteur, pra autori i një filmi. Në ato vite zëri konsiderohej si koha e skenaristit, por opinioni i Roger Linhart ishte që burimi kryesor i vlerës së një filmi ishte regjizori. Këtë mendim e përforcon edhe një publikim mbi kamera stilo i Alexander Astruk. Astruk kinemaja kishte arritur pjekurin e plot dhe ishte gati për të tërhequr artistë serioz, të cilët do të përdorin pelikulën për të shprehur idetë dhe ndjenjat e tyre. Kineasti, autori shkruan me kamerën siç shkruan shkrimtari me penën. Kinemaja moderne duhet të ishte një kinema personale dhe teknologji. Kasti teknik dhe artistik duhet të ishin thjesht një instrument në procesin krijues artistik. Gjithmonë duhet të kemi parasysh që duhet të jemi veçanërisht të ndjeshëm në mënyrën se si vepra e një regjizori zhvillohet, duke marrë rrugë të papritura ose duke u kthyer në ide të papërmendura më parë. Për të kuptuar më tepër, ne do të risjellim tek ju në çdo puntat nga një kolos të konstelacionit të kinemas botërore, për ju sonte Luis Buñuel. Filmat Un chien andalou, L'âge d'or dhe Las Hurdes kishin vënë në fokus personalitetin e pakrahasueshëm të Buñuelit, dhe pjesa më e madhe e kritikëve është dakord me faktin që regjizori vazhdoi të eksperimentojë në Meksik, Spanjë dhe Francë. André Bazin i quante filmat e tij thellësisht moralist, ndërsa për François Truffaut përbënin një shembull të një shkrimi rigoroz të skenarit, të alternuar me spektaklin. Andrew Saris shikonte në filmat e tij misterin e një stili pa stil, dhe kritikët e revistës Pozitiv gjenin tek Buñueli surrealistin e madh të kinemas, i cili hidhej në sulm mbi vlerat borgjeze me imazhe të një bukurie të egër. Filmat që bërin në Meksik në vitet e parë të pasluftës e treguan të aftë për të futur obsesionet e tij personale në komedi dhe melodrama, të cilat ishin të prekshme për publikun. Një tendencë kjo që arriti kulmin me filmin Viridiana. Viridiana e vogël kërkon të transformojë fermën e Xhaxhait në një komunitet kristian, por planet e saj bien prej cinizmit të kushëririt të saj, Jorge, dhe egërsisë së lypsave, të cilët pushtojnë fermën. Pas idealit e saj urrëzuan, vajza bashkohet me Jorge dhe dashnoren e tij për të bërë një lojë me letra, ndërsa më pas shohim një vajzë që e kurorën e saj me gjëmba në zjarr. Humbja e pafajshmërisë së heroinës të kujton atë të protagonistit në filmin Nazarin. Ky protagonist humb tentativën për të sjellë mirësinë në një botë të humbur. Çmimi i marrë në festivalin e Cannes me Viridianën pati për karrierën e Buñuelit një efekt gjallërues. Të njëjtin efekt gjallërues pati dhe në filmin Los Olvidados,
mbi të gjitha për faktin që filmi u xhirua nën hundën e diktatorit Franco, pavarësisht përmbajtjes blasfeme. Në vitet 70 Buñueli filloi të zhvilloj eksperimentimet e tij, të cilat I kishte nisur që 1929. Për shembull, ëngjëlli shfarrues fut në kurth për disa ditë brenda një shtëpie disa të ftuar në një festë dhe na tregon dekompozimin e kortezive të tyre. Në filmin Le Journal d'une femme de chambre, Buñueli fillon periudhën franceze të prodhimit. Kjo periudhë shënohet nga disponibiliteti I aktorëve të famshëm dhe me bashkëpunimin me skenaristin Jean-Claude Carrière. Me të njëjtën mënyrë që përkuli zhanret komerciale meksikane për interesat e veta, shfrytëzoi dhe konvencionet e kinemas europiane të autorit. Ai përzjeu realitetin me fantazinë në Belle de Jour, narracionin në episode në La Voie lactée, ambiguitetin e ëndrave të ndërthurura në Le Charme discret de la bourgeoisie. Buñueli zgjodhi të përdorë 2 aktorë për të njëjtin personazh në filmin Cet obscur objet du désir. Disa nga këto filma arritën sukses të madh dhe në fund të karrierës, ky plak anarkik ishte bërë një shembull I radhë I autorit modern, I aftë të argëtoi masën. Është autori me stilin më pak të njohur. Filmat e tij meksikan përfaqësojnë konvencionet e kinemas klasike të Hollywoodit, përfshirë këtu një thellësi fushe të moderuar dhe pak lëvizje kamere, ndërsa veprat e tij më moderne kanë një mizansken të thjeshtë, plane të largët dhe panoramime që ndjekin aktorët. Stili direkt I Buñuelit I bën akoma më të shpeshta imazhet suggestive të cilat turbullojnë bindjet mbi fen dhe seksualitetin. Në filmin Un chien andalou shohim milingonat të cilat dalin nga një dorë dhe 30 vjet më vonë do ta rigjejmë këtë element, pra milingonat, të cilat han një bibël në filmin La mort en ce jardin. Në filmin Suzana, një meriman kacavirret nëpërmjet një hije në formën e një kryqi, mbi dyshemene qelis. Shtëpiakja, prostitut, në filmin Belle de Jour, pret vizitën e një klient japonez I cili tregon një kuti nga e cila vjen një zhurmë, por publikut nuk I tregohet kurrë se çfarë përmbajtje ka kutia. Pra Buñueli krijon në personazhet e tij obsesione dhe e fton publikun për t'i ndarë ato. Në filmin Ensayo de un crimen, Buñueli ndjen kënaqësi pikërisht nga frustrimi narrativ. Vetë titulli I filmit Cet obscur objet de désir aludon për pamundësinë për të kënaqur dëshirat më të thella. Duke udhëtuar me tren drejt Parisit, I pasuri Fabert I tregon pasagjerëve të tjerë kërkimin e tij obsesiv për virgjëreshën Conchita, të cilës I ofron para, rroba dhe një shtëpi. Çdo herë që djaloshi tenton ta josh, ajo I largohet. Kur ai e braktis ndjekjen, vajza shfaqet duke zgjuar tek ai dëshirën dhe duke e përulur keqas. Çdo herë që Fabert ndërpret diskutimin, pasagjerët insistojnë që ai të vazhdojë. Në fund të tregimit, Conchita shfaqet në tren dhe cikli frustrues I dëshirës rifillon. Ky film mund shihet edhe si një paraboll reflektive që e bën tregimin kinematografik të ngjashëm me lojrat e dashurisë. Nëse kënaqësia është tek pritja dhe jo tek finalja, shpesh një film I Buñuelit ndërpritet në mënyrë arbitrare. Në filmin Belle de Jour, burri paralitik ngrihet mrekullisht nga karrige. Në filmin Le Charme discret de la bourgeoisie, ambasadori mirandan më në fund arrin të hajë një copë qingji që kishte tepruar në frigorifer. Për ta mbyllur, në skenën e fundit të filmit të regjisorit, një bombë e vënë nga disa terroristë shkatron qendrën tregtare elegante, në të cilën Faberti po ndiqte Conchita. Filmat e Buñuelit kritikojnë konvencionet sociale dhe në të njëjtën kohë luajnë me zgjuarsi me konvencionet narrative, të cilat na mbajnë të gozhduar tek historitë. Making of I filmit Fast and Furious 5 përfundon këtu. Unë ju falenderoj që keni qëndruar me ne deri në këtë moment. Do të rishihemi sërish në puntatën e ardhshme nga unë Xhesi. Mirupafshim.